بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله فلتنظر نفس ما قدمت نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعاً متصدعاً من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. اللهم
هدية الرسول صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم لأحبتي وزوجي وأصحابي وأتباعي إلى يوم الدين، لروح أبائنا وأمهاتنا، لروح إخواننا وأخواتنا، لروح أهلنا وبناتنا، لروح جميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وتصدق على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما ربك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. اللهم صل. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في المنطقة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وركزنا له ونحارفه صلى الله عليه وسلم. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم إشراف أمتي حملة للقرآن. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما قال وفيما قال صلى الله عليه وسلم. الذين تقيم تكبر الله بشانه جل جلاله قال شيء الله بشانه توشي الإمامين عليه الصلاة والسلام بكبير في طاسة بشر في كل ذي قطاع تسل كم يكبر من إجابة ثلاث جمال وصدق فنوع من دعاء حفيظ تاشنا وحفيظ يدمير رحيم حسان ان اتياب تسا قضانا تشكوطا نرغير كي مر پروسيدور سيكار نرغير كون نجد ما أقوله مني. هذا سائر المفتي، المفتي بس كتار الإسلام والدروس. هذا من في نسخة في كورسيش درسي في مفتي، في تدوبي، دكتور بروشر درس مسافر. نجد. حفیظی نفیاء مہیجن کا فیلوہ مدد ترمیلتی ایجابش دیونی ایمانی اندرسا کا باروہ مردیتی ایجابش دیونی ایمانی دمائی خان فرمیجن و مقاسدی ترمیلتی ایجی نفیلوی می باروی که حفیظ افندی اسلام اسلامی کسه پروویدی یونشتوا پارا کمیسیونی کنفیلیس برسی سکار اسلام کتگاریس کمیسیونی نم پروبریه حافظ ایوب افندی سلمان ایوب پرتو کنید دیل پاکسی نام پرتو جنت دانا دوید دیگه سیکریتاری کمیسیون بورستان انتقام
جميلة تنگی میں میتے اشرف رہے یا اسی مطلقات بارد جنگی بسی سرکار اسلام ہے تو اسی باشور ایبیس بندی ایبیس باشور فرد مجھلی بسی سرکار اسلام ہے Provinit në nëshu me dak 2011 Në fund faqës, në ti më t'i unë që së merë të kajë, për me e kajë, në të e zgjanë në pak, së ramë në një është. Elhamdulillah, Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin, ala alihi wa sahbihi ajma'in. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صلى الله عليه وسلم ويقول المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم الشرف الذي حمل القرآن صدق رسول الله فيما قال أو كما قال Të ndëruar, kolegë të varë, të respektuar musafir, dashur gjemat, vlesë dhe vërëta, në fillim me lejoni që përshëndesë të përshëndetje në Evropë Islame, selamu alaikum, rahmetullahi, dhe rahmetullahi. Faqja, mshira, rahmeti, dhe legatima, pao të rëshanë në qërshin, dhe ju. Së diti, për mua personalisht, më shumë randë, si më këtjirë dhe si ka të ndarë i këti gjematit, dhe pasë në këtëvarë e njënë, dhe pasë në zarëve të flasë. Për një posishtë, në dhije të kërësi dhe të privilegjë, që sot, në shatë të torë, tradicionalisht në dhije në gëzim, një e familjarë, Shatëar, po dhe si popullar islame në tërsi. Rrëtëre, unë pasë të temë disa fjallë lidhje me këtë munasëret, do të ndaj këtë pisirët në fyrin me përshëndetje i përshëndetës në zafit. Pasaj, do të luatë për e fjallë përshëndetëse disa në zafit në shqyfinisht dhe në punt do të ndërbërshëtë këtë me qëtisë me një fjallë përfunditare edhe të qërëmi të fare në hasë. Me thëmë më lejojnë që në emër të nukëtërisë dhe dorës, në emër të imi personal, në emër të familjes sa fizit të rritë, për një kësishë në emër të fshatit, të përshëndes prezencë dhe të fëllurë prej në majtë, se tradita i shanë të fillet për kapërgjatësht, unë të fillet në rasje se në me këtë mboqë në respektuar, më hapim në treba të tona që është një johër, ku e që e fëndiru, më mund të fëndi Aslani që është për telefonën e përshëndesën. Nga të hoqës të njëherë, është vejë për me nësi edhe për shafi, që prezent gjithë të këtë më nësëve, pashë një një adekuat, që është për të gjohë, është rektuari i e tjerë të skutuar të formani, në posituar të tjerë për Shqipëri i Tiran, fondacioni i Kurmanit, përndryshe është në Kajrani, është rojë që është rektuar, në fund të redhë e tjapën në përshindetje dhe në përshindetë të gjemati, kërë edhe të pikë ponë në taku, edhe një Evropë se kemi të kërë atje, të vegetikë, se o qëtë profesion që e lumë një atje, Kemi hoqën nga Kumanova i Montvizër, kemi hoqën nga Shqipëria, Mahmetet e Nikalan, Afisi, por të shkëmi përshëtesë me ambasadori, në Zvizër ambasadori në Ligës Pajtëndisht, në ka gëzohë sotë në të dobirë të tonë,
Hoće Allah da ti je pavijete mi tijem imamine, dva će sa tijete tijem imamine, ja sam i to svi ne rekali u meni, da si znam, ne ću tijete tijem, da je numerao, pa ti to će meni uvrza, da ti je tijete tijem, baš kako ih ja. E da te pisam bez. Mola sam neka na šuva na duša, ako ne tijem. Oš da mi su neka tijem, da odre, kod više imam, ne li je kuzer, ne da je toga tuam, imam na tijem. Është përfaqësuesi i medresës të shqipit. Edhe kërkoj faljen do të ndonjë që se të përshëndetë, por edhe një herë ne mund të kemi personal sekretik, ne mund të gjithë të dalë për një herë, të gjithë kulturi të shërbej minuta të fashë. Lua të prej në qalatë në sakitë, në të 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 ndërëm për të gjëllatë të pranishëm të selam alaikum bahe të pahë në ardhë. Të ndërëm të prejnë të ndihëm të organizohet të këtë manifestimit që e më të fjesë të ditë dhe në nga pjesë në këtë të bimë më në shonë edhe të se për në është në kërë e parë të në pjesë në një të bimë të mërë më dhe të më në më shonë se është më në më shonë. Për atë se sot që shokë të parë me e për parë me e që të në fësë në një dhe të veçarë në këtë moshë në kërëshë të vëzërën të në ashtë shumë në të imamë kur Allah të veçarë në ka dhe që këtë rrëve ka në zërë parë me e të të të. Ki fri që është parë me e të të është gëzim për barë për në rrëve për këtë gëzim sot së bashkë në barë ki fri që është parë me e të më bënë mu si punojës në rrugën e davetit për punemet të sotot për telefonisë që unë akoma dhe mëj vendosu të jemë punëtis. Dhe që mu përbën në vëtë e këtë në garantohen se me të përpjet Allah të Gjeleshanë në garantohen të fejtë. Në të të kamet në gjëllarë dhe desëtëme, për dhe ma shumë, në nëmi e shumë, por në sajëm i njohë se Allah të Gjeleshanë para se me arë kiameti dhe të ngrejë ilmi, dhije, Kur'ani. Në dhe të ngrejë Kur'ani si liber, të ndoshta në fletusha, në letra, Kur'ani, në shafa, dhe të kejtë të shumë, Allahu dhe Rezhanu, të tipa të ti, të të zlatë të ngrejë, në dhe të kejtë. Pra dhe i sa të vëndëjë, të apojnë hapë zëpër, Allahu dhe Rezhanu të të ndërë të të të. Që Allahu dhe Rezhanu të të në jetë të lukë, në jetë të mirë, emin i kishtë jetë mirë, Allah i ka qështë të mirë i shumë. Në rrugën i samë, në emën ti personal dhe në cilësitë për presusit të unionit të gjendra i samë shqiptarë në Gjermani dhe në emën për kretarë të sajë, Ibrahim e Salahuddin e Fendi Ibrës, unë e kurej së pari, Rahim e Fendi dhe imamit e Sejënës dhe familjes Hasani dhe Shati për shërë dhe mishtirisit e tovës dhe gjithë në meti, ja uroj, hafëz do të në li, Allahu dhe Rëshanë dhe dhe në dhe njënë dhe sëllamatë. Alhamdëm e Rabbi Alemi, wa sëllatë që sëllatë më rasullatë më në mëllë e bërëhi, wa sëllatë më gjëmë. I dërëvojë në fitë dhe dhe më sëtërë për të rarë, dhe bëjë që në shumë i këtë të samë dhe dhe sëllatë, sëllamatë, sëllatë, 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 që urojnë për të gëzim të cimin për të darë për sotë së bakë shumë, duke njësë që nga kote i ti, për të fatës islami cili ka danë këtë e putin, për atë që ne sot t'i heqë të njërë se u njërë tonë, po ashtu dhe familje se cila ka patë putimin dhe angazhimin dhe këmëgullin e sistimin që të bashkë të gëzim, më të tje atë që e njësë kërra me t'i haqiu, Allah të së shrua atë, a i ka bakë të vetur dhe vetë se kam mund të dihun dhe pas e ka vetur të forma tjera të dikësi, pas të dikësi. Allah pas të qiruar, Allah e rësatë të në parë atje, po zimë
Če ne dan za to, pač pa ga štirje, da pa cijeli nosica, če je bo eden ljudje, ki je duh, škojim koncem, ki je podmeni, šta me pa dotirate, pa si mi rečija. Tako da vsem mi vizitova, če ne vine, pa če je to na pristem, da mi to, da s tem si ti povedan so podmeni, da ga lahko odgotite ti, ne forma da dobiš, da mi je taj tirati, da si mi podmeni, ki ga bo še ga mi rode. Zdobite se, po 10 mesecu so korani, prveč, až je pa kakšne. Por shumë sende, shumë sende të pa e pa kakšne, por të qenë kakšne, por ta ndoshtë të të prënë istani me e pasetë të të mirë, po si të qëtje, ne e në kësëm dhe uroj, me e më të njërë të marë dhe njëherë, të gjithë juve, familje, më të lanë të një, edhe vëzhën dhe vëzhën dhe edhe familje të një, Allah, në vëzhën mira, dhe në zotë që të kishë një, të jetë jetë gjatë, të lumë, Unë rrani që përën dhe kisha të këtërin tje në Zvicër, bërë po mandata për këtë komë, se se konsideru si dita e zonë në këtërë të gjithë mandate. Unë si ambasador i Maqedonisë kam të silë të gjerë të zinë në Zvicër, pra me marë e mandatit të qenë të këtërin kam të luar të vizitorë gjami të regullishtë, dhe të informuji ma shkakatarë të tamë për të drejka të tyre, të të një broj të drejka të tyre, praktik që nuk ka qenë të rejka, dhe do të vazhdojnë në punë të mandatë. Unë nuk e të zgjasëshën se natyrisht kemi në qëre në nëzë të drejkës, po edhe njerë në më fjarë të jetë mirë të botë të kitë atenti të mbarë. Kjo të shërë shumë shëndet, të shërë shumë sukses, dhe ne kërlojnë që kemi një afis ka shëri, i cili për jetë të këtë të rëfimit të rëfimit të rëfimit dhe ju i mamë të ndërrua që ju shoshë nga Zvica që këri atëm dhe të dojnë një kontribut të rëmarë në Zvica në prezentimin e Islamit si fe e më e mëri e jo si rëzit që më do të prezentojnë disa në strukturën të ishë pra një përmendere e se të rëfimit është Rusakiri nga Shqipëria këndër ishë me jam të të reputacion të të buha në të zelë të këtë. Dhe kërë kam marë për është mamë si shakë që të të kam marë për jesë kërë. Edhe të tjallë një tjallë në të ati, edhe pëse ka gjuha e ka gjuha në një nëmi të përsishe, po të tjallë sa në përshë i të një. Nuk që është në nëmë që do të gjelja një vënd komëshi të Shqipërisë si të është në të ndurë. Shqipërë e që të mundë nga Zia Hanë, në nëse një të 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 një Shpesoj që të nëmberoni dhe në ofëndëmi prezentën të të qëtë. Në shkërë në të të uarë në të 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 të
حديث الطيبين صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. هم بكم صلى الله عليه وسلم؟ الحافظ للقرآن العامل به مع السفارة رابطة. Ai që do të thon memorizues i Kur'anit, ai që punon me të është me do të thon me të mirë, të sapërisht tiran e darara, do të thon me engjëjt e mirë të tharë për të Allahu të shëndet. Pra hafizët kanë shkallë të lartë të Allahu të shëndet kanë pozitë të lartë. Lutëm i Allah Gjelëshanëm që të jafë sukses në të dhe me lume përse të mëthëm edhe në tira. Para a vida aqui, para o dia aqui, para a meditação aqui.
فأني دور على الجميع. Thank you.